I ka marrë 7 pika prej Feronikelit. I ka mujt 2 herë. A te kush ka qenë futbolisti ndeshës sot? Deri te vazhdimet, Fetaj mas vazhdimeve te penaltit drejën Obaj. Portieri? Pik. Mirë. Fetaj ka me bë dallim. Në Super League, sigurisht. Me të majtën e tij me dëmtim. Mos ta anashkalojmë edhe Robert Gjerën kur u inkuadru me përvojën e tij, po mendoj që i ka neutralizuar shumë aksionet Ferizojt. Lexonte mirë, lojën. Sa i përket lojtarit ndeshjes, për mua padyshim momentin kyç të ndeshjes e ka prodhuar Robert Gjera. Ajo është minuta 93 e sfidës kur Qemail Elshani që veç ka karton të verdhë shkakton faullin e katërt, mas kartonit të verdhë në pjesën e dytë dhe gjyqtari veç e lejon avantazhin, po bëhet gati me ndëshku ata. Me një anë momentin pasus Gjera i shkon e shkakton edhe një faull tjetër ekstra krejtësisht panevojshëm që me pështu që Qemail Elshanin e me undëshku vetë me karton të verdhë. Edhe fix mas 10 sekunda dhe trajneri... Po të bëjë shumë me koncentrimin, me mençurimin... Jo, definitivisht përvoja e Gjerajt e ka bo këto, se dikush tjetër nuk e di a i kishku me një atë. Ja, si shko. Me njerë mas 10 sekundave dhe trajneri Çingiz Rexhepi ndërhyr me njerë e zëvendëson që Qemail Elshanin me Claudio Lekën. Ose ekte me të kuq. Për mendimin tim u ka në momenti kyç i sfidës, sepse në vazhdime ti shkon liria me një lojtar më pak, atëherë diferencë... Arbon, nëse shohim potencialin e dy skuadrave, dim që në kampionat Ferizoj ka pas armën e fort krat. Përkësht Sadriun dhe Krasniqin, dhe këtë armë të fort ka arrit me marku, apo me parandalu në njërën matë mirë sot lirikë. Personalisht mendoj që ka bo gabime dhe trajneri Ferizaj që i ka largu shumë herët prej lojës pikërish këtë dy. Sadriun edhe Krasniqin, sepse, si pas menimi tim, një skuadrë e Superligës duhet, kur po shë që nuk po arrin me shënu gol, duhet me heqë dorë edhe nga formacioni. Ky ka qëndru stoik me treshen e qendrës në mbrojtjes, gjithmonë ka vazhdu me tre qendrë mbrojtësa, kur ka pas nevoj imediate për një sulmus edhe për me shënu gol. Unë menoj që ka gabu shumë në aspektin e zëvencimeve të njëri panadic. 3-5-2, që shpëllun Ferizaj zakonisht. Po du me e kunder përgjigjë. Që shvendoset liria me dy bloqe, me 5-4-1, 4-5-1, o s'ka shans një lojtari Superligës Kosovës me bodalimi me depërtu që aty me shënu gol. Shansa s'ka. O për këtë arsye po thëmë që i shkanë mirë që me provu diçka tjetër. Me ken, i futi me përvoj futbolistet asë një depërtim, asë një në portë se bënën, madje edhe penaltit e oqë. Nëse e këqyrë... Kështë idea e ledzimit lojës për gjatë ndeshës. Nëse... Qëto është trajneri malë që e bëndalimin. Në gjdo moment që ka tentu me lëviz taktikesht, ju ka kundur përgjigjë trajneri liri. Pajtohem e të... Edhe e ka bloku. Në asë një moment s'ka në shpreje. Që kjo është idea kër e ledzën lojën aty për aty? Pajtohem e ty, po ka pas momente te për qumta, si do mos në pjesën e parë, kur krahu i djatë i mbrojtjës liris ka qenë thot, komplet. Ka mujtë Ferizaj autostradë me një aty, mirë po përshkak se nuk ka pas sulmus krahu nanën e majtë, a din pse? Nuk ja ka dojtë. A i ka nejtë naltë, edhe kjo do është pa tjetër me mbulu. Për këtë arsye të ka dukë zvrastin ty, se kjo ka sulmu naltë, edhe se ke leju heq me dollë përboha. Që kjo është ideja? Jo, në fakt, u afru ka qendra shumë Donat Hasanaj. Krahu i djatë i liris, nëse e rishikojmë pjesën e parë, është komplet i zbrazët në 3-4 raste dhe trajneri Çingiz Rexhepi i ka dhënë këshilla non-stop. Hasanaj që me vepru ma shumë krahu në djatë. Se ka pas raste kur Ferizaj ka pas me Avdullin,